Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Rezultatet flasin vetë. Kjo është përbërja e cila do të largoj thinjat tuaja dhe në të njëjtën kohë do të përmirësoj edhe shikimin. Kjo pije ka aftësi për të rikthyer flokët e thinjura në ngjyrën e tyre natyrale, fal përbërësve të fuqishëm, të cilët kanë përfitime të mrekullueshme shëndetësore. Për më tepër, kjo pije është gjithashtu e mirë për njerëzit të cilët kanë probleme me shikimin. Ja çfarë ju duhet: 200 gram vaj nga farat e lirit, 3 copa të vogla hudhre, 1 kg mjalt, 4 limon. Vendosni limonin dhe hudhrën në një mikser dhe përzjeni mirë. Më pas, shtoni vajin e farës së lirit dhe mjaltin dhe i përzjeni përsëri. Vendosni përzierjen në një enë qelçi, mbylleni mirë dhe ruajeni në frigorifer. Por si ta përdorni, merrni një lugë nga përzierja gjysmë ore para çdo vakti, 3 herë në ditë. Rekomandohet gjithmonë që të përdorni lugë druri të pastër. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.